pejgamberit alayhi salatu wassalam i dërguim. Nësë Allah që të na i pranoj ibadetet e sotme, edhe duat edhe çdo gjë që bëjmë për izat Zotit. Allahumma amin. Të nderuar vëllezër, vazhdojmë me sjelljen e pejgamberit alayhi salatu wassalam me munafikët edhe jo muslimanët. Para se me përmend disa nga shembujt e jetës së tij, të cilat janë shembulltyr, metodologji se si një besimtar duhet ta ketë sjelljen e tij kërshi çdo njeri pa marrë parasysh a është musliman apo s'është musliman. Dhe një gjë duhet ta kuptojmë, Allahu pejgamberin alayhi salatu wassalam Kur'an e ka cilësuar me fjalën wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Na ty të kemi dërguar mëshirë për mbar gjithësinë. Pra Muhamedi alayhi salatu wassalam nuk është azab për njerëzimin, nuk është dënim për njerëzimin, nuk është fatkeqësi për njerëzimin, nuk është mallkim për njerëzimin. Ai është udhëzim, ai është udhëzues. Prandaj kur Mekasit nuk e pranonin Islamin, pejgamberi alayhi salatu wassalam mërzitej shumë. Ndodhte që me dhjetra herë i shkonte njerit të shtëpia aman pranoi Islamin, aman shpëton nga xhehenami. Pra origjina pejgamberit alayhi salatu wassalam si person është se atë Zoti ka dërguar mëshirë, rahmet. E tash thirrjes tij apo mundi i tij është ndarë në dy grupe. Mundi i pejgamberit alayhi salatu wassalam që ka dhënë për mbar njerëzimin, edhe musliman edhe jo musliman, duke ja sqaruar të vërtetën, duke u mundu që më uçel syt. Kjo është mundi i parë, sakrifica e parë. Kush do koftaj? Pa marrë parasysh prej cilët shtet, që që ka emnin. Resulullah sallallahu alaihi wasallam me mësimet e tija ka qenë sebeb që çdo kuj me u qelë syt, edhe mas me thonë ai, valla s'kum niun, valla nuk e di. Kjo e para. E dyta pastaj është personat të cilët ju kanë përgjigj ftesës së tij. Që ju kanë përgjigj. Të partë, jo çdo kush ju ka përgjigj. Po të dytët janë ummeti i Muhamedit alayhi salatu wassalam që ju kanë përgjigj Resulullahit. Pra kemi dy grupe njerëzish, ata që i ka ftu pejgamberi dhe s'u kanë përgjigj, ata që i ka ftu dhe ju kanë përgjigj. Inshallah, lutë Allahun që të jemi në mesin e këtyre që kemi përgjigj. Domethënë padyshim se na ju kemi përgjigj përderisa kemi thonë la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Pastaj sa mundemi me majt këta, sa mundemi me i kry obligimet është mesele tjetër. Po gjithsesi, një person i cili ka thonë la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah dhe nuk ka bën mëkate që e çojnë shirk në mosbesim, ymyti është shumë normale për me shku në xhenet. Me gabimet të cilat ose mangësit të cilat mundet mi pas, po mund me pas gabime, po mund me pas mangësi, po. Edhe nëse dënohet, nëse në origjinë është besimtar i mirë, besimtar që s'ka bën shirk, s'ka bën kufër, nuk ka thonë la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah dhe me shku me Iran sejdë gurit, drunit, s'ka bën këtë gjë. Nuk ka shku te vorrit të tyrbja me lënë parë me lut atit të vdeknit me menu që ai e shpëton. Ky person në origjinë është musliman. Po o koni mangët në ibadete, s'ka mujt këta me bos, s'ka mujt, në rregull, e kuptojmë. Origjina ati është musliman. Tash për gabimet që i ka bën, themi, a ka kuptuar të vërtetën ajo? A i ka shku që a i lajmë që është farz, për shembull agjërimi ajo? A i ka ditë rëndësinë në namazet ajo? A ka mësu dikush për fe ajo? A ka bën çat gabim me dije? A ka bën pa dije? A u pendu për çati gabimi ajo? Kërret që to, na i lom pastaj mes çati robit edhe Zotit. Po ka bën do gabime karshimeje, në rregull, ki më marr ti me to, ose në këtë botë, me të lypaj halal ose me ta pagu damin, ose në botën tjetër. E rëndësishme, një njeri cili është ummeti Muhamedit alayhi salatu wassalam, themi temeli kësaj mesele është që ai ka më konë xhenetli. Edhe nëse dënohet në xhehenem, edhe nëse dënohet me vite të Zoti, s'kan hesap ma vite, domethënë s'kan hesap, e kam fjalën, nuk kanë fund, s'kan vite të fund. Aty më nuk vlen koha. Termi kohë bën 1 vjet, 10 vjet, 100 vjet, s'vlen në xhenet ose në xhehenem. Por gjithsesi, besimtarët
që janë përgjigj të ftesës pejgamberit alayhi salatu wasalam, me lejen e Zotit kanë me dal prej xhenemit. Prandaj na themi kushtoni rëndësi mas pari tauhidit, monoteizmit, pastaj ibadeteve. Na kemi njerëz të cilët i kushtojnë rëndësi ibadeteve, nuk i kushtojnë rëndësi monoteizmit. Domethënë, më shkurt, i fal 5 vaktet, agjeron, morë edhe tonët e jo vetëm Ramazanin. Kur ta sheh, kur ta marton djalin e vet ose çikën e vet, shkon një në Reç, ja bën një zhiv atje te filan plaka, edhe ja vën nusës qëtose, dhëndër qëtose, një hajmali ose e shtinër jestik. La ilaha illallah, la ilaha illallah, ti e prishë monoteizmin tanë. Për bereqet të shtëpia, s'kemi ratlëk, s'kemi bereqet, s'kemi ato, s'kemi. Çka bën? Shkon ai edhe e bën një hajmali, që unë e pata një rast edhe e tregova, e bën një hajmali, edhe merr aty shkruan emrat e anëtarëve të familjes, në atë hajmali, edhe thotë vendosë dikun të dera hymjes për mi pragë aty shtinë dikun. Pse? E marrë unë hajmalin e këqyri, e qeli, e këqyri që ka, thotë, kjo hajmali është për kretë antarët e familjes. Filoni fisteki me emna. Dhe më thonë edhe aty e kalon si kurse në aeroport ajo që mi thonë si derë që është me hyti më s'kine hekër, pip, që bën këtheu mrapa, heki sahatin, heki rypin, heki unazën që aki, për mësë me bo pip. E tash rezët me të kap aty. Veç antarët e familjes që kanë shkru me emnin, i kap që e bereqetin që atë shpi. Edhe thot, a ke shkru tash hajmalin këtu, tash më stanin. Që i themi na, sa të rinë që a i hajmali që aty, që e di zoti i shpis, ose kushdo antari familjes, edhe pajtohet me ta, se ka mundësi është një djali i ri, që baba se ngon, i thot, o baba, heke këta, ose ka re, nuse ka, që si beson asaj hajmalije. Por e shkretas mundet me hekë, se thot vjerë, unë jam këtu. Edhe ajo zguzan, çka me boj, përderisa ti nuk je pajtume me qatë si djallë, ose si nuse, me qatë hajmalit ti s'ki gjuna. E që a i zoti shpi, sa erten edhe del, që aty namazët, edhe tu besu që hajmalia je bereqet, namazët që i ka falë në gjami, zoti lashnash, e veç 2 sene i ka bo. O lodh, edhe i ka tha gujt. Për sevap zotit lashnash, e thamë me plot bindje, me plot gojen. Një njeri që le ka një hajmali në shpe, e di, e bon me plot bindje, du më thonë, se largon, se hek, edhe falet, namazin nuk i vlen. Kjo nuk është çështje që bëhet ai gare me ta. Aman çështjet e besimit janë ma letë është mësë me agjeru, se sa me majtë një zhivë ose një hajmali në shpe. Po gjë, edhe që e të thonë mësë me majtë Ramazanin, po jam të e thonë me plot vedije. Po tash nuk është kjo nëzitje mësë me agjeru, mos ke qëptohemi, është nëzitje me ju largu këty në seneve. Aman. është haram plus edhe me shku nëse fëmit tjetër. Ku janë ato tyrbe në cilat lanë pare, se tash ka tyrbe të janë biznes. I runë dikush, i këshyrë dikush. Ati me shku me thonë, ma besë s'banë, thot, i për këtu se biznesin e runë me jetaj, se ka biznes. Po ka tyrbe të cilat nuk ka përgjegjes për to, s'ka përgjegjes. Lënë dikush pare, kush mundët që kanë i merë. Fëmija i ka marë në regull, është se dina e fëmija është. Me shku një burë, me marë i madhë është haram. Haram është me marë. E unë e di njeri që shkën gjami falit dhe me bo me pa shkën e merë. O vla jam. Unë habita ma, unë s'jam të ta spjegu mirë, ati si të marrë vesh. Ti nuk gudzan me, mërë të le 1 milion euro, ti nuk gudzan me prej këtë, sa ajo është ngrit mbi shirkë. Ti me bo, sa t'jesh gjallë, ti me punu me raki, me shit raki, sa t'jesh gjallë, ti me punu me kurvni, më falni që e thamë këta, sa t'jesh gjallë, ti me punu me kazino, i ki ma halal paret, se sa të qajvori që më shkan mi marë, që ka shkon aron po. Në aspektin e mëkatit, shto është ranë, sa është shirkë. E tani që i bon dam me raki njerëzve, ato i ki me dhonë normal logari, që i bon dam në pasuni. Por si mëkat dëmon, na ibadetet, monoteizmi, besimin Zotë është maj nalë se sa adhurimet. Se feja ndonë 3 pjesë, kuptajnë i mirë. Në pjesën e ibadeteve, që është e mesmja, ne jemi mirë. Në pjesën e monoteizmit në manal që është, mësë mi bo shok Zotit, heq kërkan mësë mi bo shok. Kër vjen pyetjet e Allahi, mësë mi thonë doktorit, doktor, ndorë tonë e baba. Jo, mi thonë, ndorë të Allahit, pastaj ndorë tonë, pastaj. Ose ndorë Zotit dhe doktor, ti je sebepi, ty
ty Zotit ka qut, ty Zotit rujt, ty Zotit forcoft. Zban mi thonë as hoxhës. Ka ras kur e brin në fëmimi fryes e dikan. Inshallah hoxha, për shembull, e pështeshte. Jo, vallaj, së një bënë hoxha kur gja Zotin i mot edhe hoxha, se kur vjen momenti edhe hoxha ec. Pjesa monoteizmit e rëndësishme, pastaj pjesa dytë, e ibadeteve, pjesa tretë e edukatës. Muslimani du të më koni edukum, muslimani du të më konë pozitiv, muslimani du të me mendu ka e mara. A din kur ta nis me bismillah, ditën, kur mendon pozitiv, kur reflekton pozitiv, me kënd të rrin, ti me kënd të rrin, në momentin që dash, a i du të muni lehtë, mos muni ranë pëse u taku me ty. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka taku njëri ka pa për dritare, ka thënë, sa i ranë është kë, sa i padurushëm është kë. A ka rast kur ti e shet dikon, jemi një kafe dikon edhe e shet që po kalan, edhe ullë kryt, inshallah së më shet se zdrohet kë. Unë e kam raste kur e baj një gjatë tillë, po besoj edhe ti. Ata japin energji negative, ata të lodhin. Një pyetje po më vjen njëri dje, tha hoxha, janë tha do musliman që kur të rrim me ta, nihem shumë mirë, edhe gëzohem, relaksohem. Edhe po i tham unë, në komentat, në përgjigje, po i tham, kjo alhamdulillah është pozitiviteti që ai person edhe melaçet janë afër ti, nuk janë shejtanat afër ti. Se ajo është adhurues i mirë, është besimtar i mirë, është pozitiv e tjerë e tjerë. Edhe alhamdulillah thash, na çështu doj më kon musliman. Po unë e lash me çikaç. Edhe dikush ma shkruan në koment thot, po hoxha veç mos harro tha se ka edhe do musliman që kur ti shohësh ti nuk shkon dita marr më. Edhe unë u pajtova, ja bona aty like, ja bona, po pajtova me ty. Se ka do musliman domthon që vetëm thjesht na shtakon namazin, na shtakon ibadetin. Por në anën tjetër është këtë pjesën e tretë, edukatën mirësjelljen. Na nuk kemi të thonë kërkon me përqaf. Na nuk kemi të thonë kaç shkosh udhës ti veç me lshu pa e me tra dikush i plak me thon falmirës. Jo. Ama ti u borri fort. Ti e besimtar ti duhesh me reflektu pak më mirë se sa të tjerët. Ti e ke obligim. Sidomos kur kanë filluar me të njoft njerëzit. Ka filluar me të njoft akraballoku, kushërint, kujshit, fshati, qyteti, mahalla ku jeton ti. Që ti e ke nis mu fal ose e ke bën një veprim të jashtëm që ty t'jep shaja se ti je tash je fetar ma. Nuk thojnë ma po bën filani, po bën qërë këtë që po falet. Tash ti e përfatësën. Prandaj na e dini edhe në shtet, çdo kush i cili punon në sektor publik, në momentin që është detyrë, domethënë që e përfatëson shtetin, s'ka drejt mi bë dosene, mundet mi bën privat. Edhe një besimtar i cili tash është në detyrë, domethënë ka vesh petkun e besimtarit, po e njohin njerëzit është haxhi, ose është pesvakli, ose është me Ramazan, ose di njerëzit që ky shkon në xhami, që ky identifikohet si fetar ose ka lëshuar një mjekër ose ku e di çka. Kujdes tashmë. Se na nuk kemi vakt, me ne ton jetën ty pastru troshat, bërllogët ka i bëjnë djem të ri. Vjen njeri prej Evropës, edhe mi ka thënë mu budallëqet që i ka bo dikush atje, ja ka bo ati, se ai ka besu. Edhe mu mërzit fort. Thot hoxha i kum besu për besimtar, për musliman. Këtë s'është më nësi detajet. A din, i tham, olo, namën dinit Allahit, namën muslimanëve të Kosovës, namën tem të hoxhallarëve. A ja falish muslimanëve çat gabim ati mos ja fal. Jo ati, neve vallahi nuk jemi si ai. Vallahi si jemi si ai. Po të kërkoj falje namën ti unë, domethënë namën nëse ti ke menuar se Islami që çto ban, unë po të kërkoj falje se çto s'ban. Vallahi ai ka ban. E kupton ti sa ronë është ti me kërku falje për diçka që s'e ke ban. Namën të muslimanëve që s'kan faj shkretit janë pse ai e ka ban namën të fesë, edhe ky i ka besu. S'kemi na vakt domethënë me bë gabim me pjesën e tretë, sepse ka njëri i cili falet, edhe është aq i pa edukum, aq i pa sjellshëm, me të tjerë sa mendon domthonë që ky ka me shkuën në xhenet, edhe kretë kanë me shkuën në xhenem. Prandaj një dietar u kon një herë me një besimtar, jo dietar, domthonë një dietar edhe një besimtar, edhe në Arafat apo në Qabe, po i shohin njerëzit në haxh, me mija, qindra mija njerëz. Edhe ky tash i ka një vetë janë qef këti.
jo djetarit, ti tjetrit, edhe po mënën që veç kjo musliman. Kretë që e qafira. Edhe po i thot ti djetarit, a vishe tha kretë tha kretë, tha në gjenem, veç unë ti tha në gjenet jemi. Ky djetari për këqyrë tha, kretë në gjenem, a shpinia, as kur gjo, ka i dim ti që ata në gjenem, që në kretë burat të që. Po tha kretë në gjenem janë. Tha, ndëqa ti, buri fort, tha, buri dheut. Tha, nëse menon që veç na dy në gjenet, unë e tha, ma mirë tha, po zgjedhe me kretë që ta më konë në gjenem, se me ty në gjenet. Ja, tha, qështu me qësi njerëz, me qësi ide, me qësi ekstremizma, s'du tha me shku në gjenet me këse, se tha, ti veqet ja bo vetit qefin, se s'ka mundësi, nuk ka mundësi. E tha, ma mirë me qëta kretë në gjenem, aty 100.000, 200.000, sa kanë qenë, në atë vend, se sa me ty me pretendu. Prandaj, pejgamberi alayhi salatu wasalam një amën e ka pas rahmeten lil alamin, mëshirë për mbar gjithësinë. Ju e dini këta, mëshirë për mbar gjithësinë. Kush do të qërrë me ty që të sheh që ka pas punë, me kuptu se është beku, është i bekum që ato 5 minuta që ka nejtë me ty. E tash, Resulullah sallallahu alaihi wasallam njëherë e ka qu ushtrinë e tij apo një ekspedit në një drejtim të një fisi. Me këqyrë mos po vjen në armik, mos për sulman, edhe aty kanë zatek me një burë. Jenë ka cafyt pak, dhe më thonë si lloj beteje, edhe kanë zonë. Atë burën i kanë zonë rabë. Ma atë fisin kanë qenë luftë. E kanë prunë të pejgamberi alayhi salatu wasalam, i cili ka qenë xhami, ka pasur emrin personi Thumame të ibn Uthal. Thumame ka qenë djali i prisit fisit. Ka qenë burë fisnik, bujar edhe trim. Edhe, që me thonë, djali i mretit. A i fisi, do man fisit në atë kohë, nuk kanë qenë fisi me ka 100 vetë, 200 vetë. Kanë qenë me qindra mira ndoshta. Kanë qenë edhe, pejgamberi alayhi salatu wasalam ju thotë sahabëve, është rob lufte, lidhen i thotë në xhami. Shkon i thotë, Thumame, qka ki me më kalzu, me më ofru, tha Muhammed, a i halajo musliman. Tha, ki pun me një burë fisnik, edhe me një burë familjes, me pozitje dhe trima. Tha, nëse më liran, e ke liru një i cili ka me ta kthy 2 fish, të mirën. Nëse kërkon shpagim, që legojen, familja me ka sa dush me të dhanë. Nëse myt, ki me pas punë me një kabile që, më thonë, lypin hak. Resulullah sallallahu alaihi wasallam nuk i foli. Shkaj e fali namazin, e drejke i qinie, akşam e yatsi, e maj këtë dersin që kish me sahabët pyetje përgjigje, ka ndodhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ka marrë ders edhe jashtë xhumas në hutbë, ka hyp atje, ka marrë ders jashtë xhumas. Ka ndodhur që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas me marrë një fjalim, e ka nxjerr Bilalin jashtë xhamisë dhe ka thirr, o burra mbledhuni. O burra të bëhuni, e kanë ditë që ka një lajm ia dhon pejgamberi. Edhe kështu ky po i shet çdo sjellje, dikush perun aty. Ditën e parë pa. Po javën normal ushqim me kreta sa. Ditën e dytë shkoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ashtu kone ose drekës ose tiqinis, dhe ma thonë kod dite, jo natë, po i thot, Thumame thot, qka ki me më kalzu? Këtë njëtën fjallja përsëriti, tha, o Muhammed, nëse liran dikon i cili ka me ta kthy shumë fish me të mirë, nëse lyp pare veç kalza, e nëse myt, tha ki mu ballafaqu me një fis trim, që s'kan me të lanë pa marr hak. Resulullah sallallahu alaihi wasallam e lujti kokën. Edhe zbani za, apet e vazhdoj edhe një ditë njëjtë. Ditën e tretë, prap namazët ditore, drejk ose i qindi, shkoj edhe i tha, qka po na kallzon sot? Ky nuk po në rënë qëndrim. Tha njëjtë, a dush ta përsërit, ja mos me ta përsërit. Jo, s'ki nevojë me përsërit, e ku marrë vesh, dje dhe par dje. Atër pejgamberi alayhi salatu wassalam, u kthy ka kibla dhe i tha shokëve, liran e Thumamen, le të shkon, është i lirë. Le të shkon në fisin kabilen e vetë. E lirun ky u habet.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i tha, Allahu t'i moft, shko tha, je i lirë. Asë nuk i kërkoj kur gjë, edhe çka bani kë? Shkoj në periferi të Medinës, e gjeti një pos aty, mur ujë, edhe mrapa disa palmave, u la. Edhe erte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në xhami, edhe ul para tij kom kryq. I tha, ja Muhammed, e dinin ata se ish përhap Islami, e dinin që është hinhet në Islam, që duhet me hinë në Islam. Tha, ashhadu an la ilaha illa Allah, wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Tha, ja Rasulullah, tashmo nuk i thot Muhammed, po i thot Rasulullah, i dërgumi Zotit. Wallahi, njeri më i urrejtur në botë që ka qenë i kon ti. Deri sa të kum pa 3 ditë, të kum përcjell. Dëshira ma madhe jam në botë ka qenë me të myt ty. Deri sa i kum pa sjelljet, veprimet, dersat e mësimet e tua. Qyteti më i urrejtur në botë ka qenë Medinja. Deri sa najta 3 ditë në mesën e këtyne burrave, e kësaj shoqërie. Tha, me plot dëshirë, pa imponim pa kur gjë, tha unë e pranova Islamin. Edhe tha, prej këtu jam të shku direkt në Mekë me bo një umre, si pastrim për mëkatet e mia të kaluara. Resulullah sallallahu alaihi wasallam u gëzu, e përqafi, edhe i tha, nëse ke vendosur me shku në Mekë, shka po vjen jamenën. Se Mekazit akoma ishin të përskequr kundër çdo muslimani. Edhe i tha, shko të shtëpia jote, në kabilen tonë, edhe rri, mos ndërmerr asgjë, për derisa të kemi nevojë për ty. Derisa të kemi nevojë për ty. Shkoj thumame në Mekë, me Hirama, i than Mekasit, a pas këtë dalë prej fesë babalarve, e dini jo, strategjinë e Mekasve që kanë përdorur gjithmonë, i kanë atë emocionet, i kanë prek njerëzit me emocione. I kanë thonë, ke lënë fenë e babalarve tu, çka kemi thonë, 2 sene që në konë pengesa ma madhe kretë pejgamberve, po du me qëllim me përsërit. Se keni mu ballafaqu, sidomos djemë të ri, keni mu ballafaqu në familjet e juja nëse jeni fillestar në Islam. Keni kujdes. Mos u sillni keq me familjarët, kemi thonë, nuk ban të heqë, zban më ardh asnjë babi juji të rive, me më thonë mu, hoxh, djali pikur e ka nis mu fal, mu ka prish. Zban, unë e një këta shuplak të madhe kundër meje dhe kundër Islamit. Ju nëse, pse? Apo ndodh, po ndodh. A pajto mune, që shme po prish ka njëri me infe, unë po pajto me disa prind, se pi bo djali arrogant. Pi bo djali rrugaq. Parmendo pe fal namazën e babës për dhe të qafere, nonës ku me di qka e sa në vene. La ilaha illallah. Ti respektin të shme pas maksimal. Për ta. Maksimal. Pra kemi thonë 2 sene, i kanë shfrytzu. Një, kanë thonë apelini, babë babgjysh na imi konë kështu. E kanë shfrytzu këtë emocion. Edhe dyta, e kanë shfrytzu tjetrën, kundërshtimin më të madh kanë pas parit, se paria zakonisht i ka bën standardet, që ja ka kujt atyne, tash kur kanë ardhur pejgambert, ja kanë prish standardet e tyne, në interes vetën. Ju e dini se Isa alayhis salam, në Kuds atje, kush e ka luftu edhe kush e ka shpionu edhe kush e ka nxit për andorin bizantine kundër Isës alayhis salam, Jezusit me myt, normal se kanë myt, ha? Kurani thotë se kanë myt, Allah ka ngrit në qiell, as se kanë kryqu. Kjo është besimi ynë, që shkruan Kurani. Surja Maide, faqja e fundit, surja e sofrës, ku Allah subhanahu e ka bën sofrën, domethënë ju ka thënë sofër prej xhenetit, me ëngrë shemaj me nxënësat e vet, edhe quhet ajo sofra e fundit ose darka e fundit. Këto e kanë edhe në për kisha këtë fotografi Da Vinci e ka bën një prej pikturave. Normal ne jemi kundër pikturave, e dini të pejgamberëve. Po flasim edhe ata kanë këtë pjesë të besimit. Isa alayhis salam, paria hebreje, i ka bërë standarde në favor të vetën kundër popullit ose i ka rëbnu popujt. Edhe
Kur ka ardhi Isa a.s. Jo, ka prish ato rane, ka ardhur me librin e Zotit, me Injilin. Edhe që kanë bërë, kanë shku një prej shpionazheve, po që kështu që kanë bërë të Bizantinët, se Palestinë kanë pas Bizantin atë kohë, kanë thonë ideologjitë e tia janë kundër pushtetit juaj. Kjo është rrezik, domethënë me bë kryengritje kundër jush. E derisa domethënë e kanë rrethu për me e myt, edhe Allahu azza xal e ka ngrit në qiell. Pra, sido që të jetë, i kanë shfrytzuar këto dy favore në interes të veten njerëzit. Na duhet me pas kujdes, nuk guxojmë na, pra jemi te ajo që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ja ka dhënë shansën këtij njeri 3 ditë në xhami me pa se si sillet Resulullahi me xhamatin, si sillet me besimtar, po edhe me jo besimtar. E çka me bën na? Na mu bë sebeb mi ja dhon mundësinë të tjerëve me na pa, o vllazën neve. Ne kemi popullin ton, ne kemi migjallarët ton, ne kemi kushërit ton, ne kemi lagjën ton, nuk guxojmë na mu izolu. Na duhet më përzime popull se populli është i joni dhe na jemi të popullit. Pejgamberi ka marrë në xhami sallallahu alaihi wasallam, ka marrë 3 ditë njërin me pa. Qysh kanë me ditë që ti je djali mirë, feja jote është fe e mirë, kur ti nuk ja jep shansën, ata s'kan ku me pa, se ata po shohin nëpër media vetëm keq. Ço çdo djalë i ri i cili mëson 3 fjalë, i ka mësuar 3 fjalë edhe bam nëpër internet. Ai mendon që o të bë mirë, a nuk ja di rënin fjalëve, çka me bë? S'ki nevojë, bëllën të fol hoxhallar, bëllën të fol librat, nuk ki nevojë ti me dal me bën ndonjë gabim i cili tek e fundit. Por me mbajt sigurinë në vend e ka policia. Shëndetësinë e ka mjeku. Mirë be fen, hoxhallarët me kanë, s'ki nevojë ti me dal me çel faqet internetit mi bë 2-3.000, 20.000 followersa. Edhe ti me qit derse, kush pa keq kuptime, jam të ri. Kush je ti? Çfarë klasifikimi ke? Çfarë shkollimi ke? Nuk po them që na mos me i ftu njerëz në fe. Jo, ama ti nuk duhet me dal aty me tammat el kubra, domethënë me bokiamet. Masaj duhet me dal me thonë, se sa bash ashtu qëllimi, po ky djalë i ri gute ka dalë se kjo mestelja. Një hadith e ka mësuar. Kujdes vllazni. Çka me bë? Boll dalin derisa të xhallarë. Merri bani sherr, shpërndaj derisa. Ti s'ke nevojë të më fol. Ti veç i afron shokët e tu, sillesh mirë me nanën tënde, me babën tënd, me mësuesin tënd. E respekton nën babës. I respekton shoqërinë edhe ti tregohesh i edukum. Prandaj na kemi nevojë për djem të ri të cilët janë të sjellshëm, të cilët janë të mirë, të cilët janë të edukum. Absolut kanal ose hendek me bë mes neve dhe popullit ton, jo vllazni, jo djem. Aman. Ne jemi pjesë e këtij populli, na dhimbet, ky shtet është i joni. Jo me ato ideologjitë budallakume, më falni që më tham. Dalun edhe bisedoj me njërin i cili thotë është haram me unal në semafor në shajt kuqe. Pse o ti djalë është haram me dal në shajt kuqe, se të myt ai tjetër ose myt tjetrin. Jo, se nuk shkruan në Kur'an që do të munal nëpër la ilaha illallah. Ku e ke marrë këta e? Çumër pi xhumet, o djalë i ri. Allah na përmirësoft, Allah na fal. Kujdes, vllazni.